Zoti Sala, dëshmitar që jeni, do të fillojmë me pyetjet. Prej sa kohësh jeni drejtor në burgun e Peqinit? Nga marsi i vitit 2016. Nga marsi i vitit 2016. A keni të dëgjuar rreth pajisjes Imsi Keçer? A keni të dëgjuar rreth kësaj pajisje, ekzistencës apo përdorimin e kësaj pajisje? Po, në media. Në media, po. Në media vetëm. Po. Për para se të ishit të mroshit drejtor në burgun e Peqinit, çfarë detyre keni mbajtur? Nga tetori i vitit 2013 kam qenë drejtori i paraburgimit në Elbasan. Drejtori i paraburgimit në Elbasan. Zoti Sala, a, po në institucionin që keni drejtuar përpara se të ishit tek në Peqin, a keni dëgjuar rreth kësaj pajisje ekzistencës apo përdorimit të kësaj pajisje përveç mediave? Për ekzistencën e pajisjes Imsi Keçer në institucion? Futjen, daljen e pajisjes në institucionin që keni drejtuar ju, qoftë në burgun e Peqinit, qoftë në burgun e Elbasanit. Ndjenjen time nuk ka pas pajisje ose mjet transporti që ka pas pajisjen dhe ka hyrë në institucion, qoftë në paraburgim, qoftë në burgun e Peqinit. Qartë. Atëherë, a keni dieni rreth ekzistencës e një pajisje që qarkullonte në përburgje për të matur cilësinë dhe lagështinë e ajrit? Jo. Nuk jeni dieni. Jo. A ju thotë gjë emri Entjol Xhelili, punonjës policie? Jo. Jo. Në institucionin që keni drejtuar dhe që drejtoni, a funksionon bazë ligjit libri i hyrje daljeve? Pa tjetër. A regjistrohet dhe është regjistruar çdo hyrje dalje në dy institucione që keni drejtuar ju? Çdo lëvizje. E çdo mjeti dhe çdo personi? Çdo lëvizje, në institucionet të rëndësisë veçantë, siç është burgu i Peqinit apo në paraburgim, funksionon pas një ligjit përcaktuar shumë qartë dhe rregullores përgjithshme të drejtorisë përgjithshme të burgjeve, e cila përcakton qartë hyrjet e daljet në institucion dhe arsyet për çfarë çdo mjet apo person hyn në institucion. Do thonë, ju thoni që personi me emrin Entjol Xhelili ka hyrë apo s'ka hyrë ndonjëherë në burgun e Peqinit apo në paraburgimin e Elbasanit? Ndjenin tuaj. Në periudhat që unë kam qenë në institucion, nuk mund të di çdo person që hyn apo del në institucion. Nuk mund ta dish. S'kam se si të di nga kërkesa e punës për ditë. Qartë, pra ne bëjmë me dije, keni dini apo jo? Zoti Sala, a ju ka thirrë ndonjëherë prokuroria në lidhje me këtë gjë, me këtë çështje, për këtë pajisje? Deri në moment që flasim jo. Asnjëherë. Zoti Kalemi, a keni dini rreth një pajisje të quajtur Imsi Keçer, e cila është futur në territorin e Republikës së Shqipërisë apo jo? Nuk kam fare dieni për këtë. Nuk ke fare dieni. Zoti dëshmitar, për sa kohë ushtroni detyrën e shefit policisë burgut të Elbasan? Prej mesit të dhjetorit dhe eksakt 19 dhjetor 2013 dhe vazhdoj aktualisht. Që nga dhjetorit 2013 deri tani. Gjatë kësaj periudhe ose më mirë të themi gjatë vitit kaluar, mos ta zgjasim periudhën 2016-s, pranverën 2016-s. A ka hyrë, a keni dieni rreth hyrjes së një punonjësi të policisë të quajtur Entjol Xhelili me një makinë tip BMW në ngjyrë të zezë në territorin e burgut ku ju jeni shef policie? Në dienin time, jo. Në dienin time dhe me sa kam dieni unë, nuk ka hyrë. Në dienin tuaj, jo. Sepse s'ka marrë takime, s'ka marrë njëri takime, s'ka hyrë një mjet i tillë, me fjalën dienin time. Qartë. Asë personi Entjol Xhelili nuk ekziston regjistruar në regjistrat hyrje daljet të burgut ku jeni shef policie në këtë gjatë se periudhe? Në dienin time jo. Në dienin tuaj jo. Shumë mirë.